Vazhdoj zem, ne diskutim shumë shumë i këndshëm. Kushtim e kum thon edhe në bisedat tona kolegiale. Sot e morëm vesh që kemi shumë shikues të rregull. Kum thon edhe në bisedat tona si koleg, po edhe në studio edhe për publikun, zoti Ahmeti e ka te kalu në mënyrë fantastike atë periudhën e kushtimisht po thon të egër, të një guerilli, të një çlirimtar dhe sot është njëri prej politikanëve më të urtë dhe më të përgjegjshëm shqiptar në rajon. Spoku është ky mendimi jam, të cilin e kum kriju pas shumë bisedave dhe pas asoj që e kum studiu se si ka qenë marvojtja thjesht e unifikimit të shtetit të Maqedonisë Veriut në të gjitha proceset edhe gjatë konfliktit me shqiptarët, edhe gjatë marrëveshjes e Hurit, edhe gjatë marrëveshjes së Prespes me Greqinë për emrin kushtetues. Prandaj unë mendoj se zoti Ahmeti ka çka thotë për politikën shqiptare, gjithë shqiptare, po edhe politikën paka shumë vlerave qytetare, vlerave edhe multietnike, madje sepse Maqedonia, siç e dim, Maqedonia e Veriut është një shembull që dëshmon që komunitetet e ndryshme mund të bashkëtojnë në paqe, në harmoni dhe në zhvillim të ekonomive të tyre. Bashkëvizitim shumë përmbajtësor dhe i ka vllazëror. Kisha thënë vetëm për me shtu në këto që tha zoti Matoshi, po që paraqet një politikan të te emancipum, i cili ka te kalu edhe çdo pritje, realisht për arsye se të tjerët nuk janë edhe aq që kanë përcjellur këtë tempo të zhvillimit të bërës e politikës si zoti Ahmeti, por mos të harojmë që kjo vjen, si që tha dhe vetë zoti Ahmeti, kjo vjen për arsye se zoti Ahmeti e ka pas gjithmonë Kosovën në zemër, edhe babën e juaj edhe juve, prej periudës 99-2001, zotin Bedri Sadiku, dhe besoj që edhe zoti Bedri Sadiku, po edhe të tjere si zoti Sadiku, prindi juaj në këtë rast, ka ndikuar që zoti Ahmeti tjetë ky, bushtetasi cili broker of peace and broker of war për interesat nacionale. Prandaj besoj që kjo ndërthurje vlazërore me zotin Ahmeti jep një momentum të ri pozitiv edhe është një sigurisë plus që posa që lideri Kosovës, Republikës Kosovës, zoti Kurti në këtë rast, të shkoj tutje dhe të merë për shembul si veprojnë miqte zotit Bedri Sadiku dhe të tjerve. Ashtë qare shije që jo vetëm zoti Ahmeti, po edhe presidenti Pendarovski edhe kryeministri Kovacevski, thjesht i kanë ofru shërbimet e mira, jo vetëm Niko Qivllakun, zot Shpillakun që të themë, sepse këtu jemi në orët e Maqedonisë së Veriut, por kanë ofru një farë mënyrë ose një tjetër krejt dijen, përvojën dhe mënyrën që si e kanë menaxhu dhe zgjidh konfliktin deretnik në Maqedoninë e Veriut, prandaj kanë çka thonë dhe unë vlerësoj që pola jonë, pola kosovare, por pse jo edhe ajo serbe, duhet ta marrë një shembull të mirë se si zgjidhet dhe menaxhohet një konflikt midis etnive të ndryshme për të ardhmen, sepse ne nuk guxojmë dhe nuk mund për hir të konfliktit, për hir të psimeve që i kemi pas edhe personalisht të lëm pengje fëmijët tonë dhe brezat e ri, brezat që vi. Impakti i drejt për drejt i Ali Ahmetit u duke edhe këtu tek debatin politiko, tek se ishte duke vluar nga mos pajtimet e Gashit dhe Matoshit, erdhi Ahmeti dhe pacifikoi. Po e thash kushtim ma herët që zoti Ahmeti... Mos më thuj që ishte prezenca e ti që kështu e qëtësot po, dhe këtu. Po, është e vërtet që zoti Ahmeti tashmo është një politikan, një zotni i thinjur, dhe politikan, bitë gjitha, politikan i arsyshum dhe shumë, jo vetëm paqësor, por edhe e ka atë aurën e një liderit e urtë. Ma në fund, domthonë, është njëri prej liderëve, e thash, shqiptar gjallë, ma i urti edhe ma i arsyeshëm. Pacifikoi Ahmeti, po natyrisht, ne gjithë japim opinione personale. Po nuk besoj që zoti Ahmeti prapë, jo, po mendoj ju pacifikoi juve kështu ajo, a ende s'ja u ka shuar dilemat për çështjen e asociacionit? Jo, nuk ka puna, është për te. Dhe zoti Ahmeti, dhe jo vetëm zoti Ahmeti, po të gjithë këta bushtetat që tani më janë në nivelin e
udhëhecësve përtej ty në promosave balkanike, normal që ndikojnë, ndikojnë për të mirë, sepse flet për voja, flet vendimet të mëdha, nuk flasin kalkulimet. Tani, kret ky shembol, normal që mu me Zotin Matoshi na pajton na përput në shumë pika. Unë me Zotin Matoshi kishim duke folë për herën para se të vinte Zoti Ahmeti këtu, spontanisht për nevojen që liderët politik të pohon si Zoti Ahmeti. Ta ka përcen edhe mos ta shojnë ngusht interesin nacional, vetëm për nai te këtu këllëshim dhe kompromis i cili nuk e shkel. Edhe tendenca për me kap për haku edhe për kritike Zotin Kurti, pse se bane thaje, ke thonë, s'ki me bo, na ke marë qapë, e ki talë. Këtë po e bënë Matoshi? Dhe jo vetëm Zotin Matoshi. Oshte pa drejt, edhe nuk qënë në pajtim edhe në urtësi. Se këtu dojë marë mendimin e Matoshi, se ke thonë që është Matoshi pa drejt ndaj Kurtit. Matoshi, a mendojnë që jeni pa drejt ndaj Kurtit, apo jenë duke makë? Po jenë hak, apo pa di shka tjetër? Jo, unë mendoj që jam te për jashyshum dhe i drejt me Zotin Kurti, sepse nuk i boje lëshe, nuk i thuri jo da. Për mu është një lider andë në të e kërku udhen e duhun një lideri edhe të ditun, edhe pragmatik, apo edhe të urt, dhe i dëshiroj Zotit Kurti që të ikë nga e kalumja, me shikim nga e ardhmja, dhe ti të i kaloj diso në ngurtësi që i ka në postulatet e ti edhe në veprimet e ti politike, sepse ju e ndëgjut personalisht Zotin Ahmeti, kur thot se rrëth 20 e sa antarët e familjes të pushkatum në luftat balkanike në 1912-13, i kanë gjirë vetë nga varezat masive, dhe sot është njëni për lidere ma të arsyshëm që është një person i cili ndikon fuqishëm në ujtjen e unitetit dhe sovranitetit Maqedonisë Veriore. E qartë, me rolin Ahmetit e përmbyllëm, por vetëm pak në dalim të kërë rolin. Për shambullu në këm kalu në për kompet serbet e përqendrimit, por sot unë dëshiroj që serbi në Kosovë të ketë jetën e dinjitetshme, të ketë gjithat e drejtat e njerëzit, të ketë gjithat e drejtat e asocimit, sepse o kategoriku që tukë se asocimi e drejta me u bashku, e drejta e partneritetit, prandaj edhe unë njëni prej atyne që e mbroj edhe pakicën komunitetin sërbë në Kosovë, sepse tu e mbrojt pakicat, ne e mbrojm shtetin tonë. E mbrojm vetën, dhe pa dyshim që kjo është një pikpame shumë humaniste e Matoshit, por këtu nuk ka dilema as Blerimi, as unë, as Ali Ahmeti, as nuk besoj që asë Albin Kurti, por kur jemi të kjo, kur tha po i hynë hak Albin Kurtit, Halin Matoshi, mos po i thurë shumë e logjeti Albin Kurtit, derim gashit? Jo, nuk besoj Albin Kurti, unë e pajtona me Zotin Matoshi, po Zotin Matoshi ka vetëm përse dëshirë, ndoj herë edhe të kundrështohemi. Nuk e di pse është kështu, ka që i vetë nëzitur me ide në debatimit, soj pune. Zotin Kurti duhet këtë kujdes, sepse mund përfundoj në hareste politikës, në që se pikrish nuk maturohet, nuk bëhet më progresiv, edhe nuk shef ka e ardhmja, respektivisht nuk realizon një poqe qëndrushme edhe marveshje substancialisht të mira edhe në dobit e interesit nacional të Kosovës. Po mund të ragosh Matoshi, po se jemi në debatë. Aj me gjithat, Zoti Kurti është i mandatum me qenë një pushteti, me i realizu, me i zbatu, me i memorë vendimet e veshtira, jo gjithmonë populiste dhe populore, po dhe vendimet e veshtira, po dhe të mira, matë mira të mundshme në një rëthonë të caktume, për vendet, jo nuk thash, unë e bashkë jam optimist që a i ka me marë vendimet mira, sepse nuk du me paragjiku absolutisht. Atës kemi teren për debatim. Jo, Zoti Gashi, në jam me gjithat, njoni për mas optimisti nga jo, që marveshët do të ketë, është dakordu, po do të ketë pak të coveshtirësi me planë e zbatimit, po unë mendoj se me dëshirën dhe me ofrimin e shërbimeve të mija të miqve të, jo vetë shqiptarë, si Zoti Ahmeti, edhe të miqve Maqedonë, madje Pendarovski e Kovacevski, por edhe të miqve ndërkomtarëmit e gjitha shteteve të bashkume dhe bashkimit e Europian, që do t'i orientojnë polet në konflikt, përpequ janë dhe në konflikt, dhe në marrëveshjen finale, që të mendojnë esull,
për të ardhmen, jo vetëm të Kosovë dhe Serbisë, por si që tha këtu disa herë edhe të rajonit, por edhe për sigurinë e Evropës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë interesa nacionale të sigurisë edhe në Ballkanin Perëndimor. Tani zoti Matoshi i Turre Loze. Kujt? Nuk është marrë me përkrahje të shipin tan. Zoti Kurti, nuk është marrë Nuk është marrë me rujtë interesi asë. Kjo është asë mund thuhet, Elozhe, kjo është vlerësim objektiv. Po unë nuk e di që e kuptonë. Nga një kritik. Nuk e di që e kuptonë, nuk e di që e kuptonë, Zotë Gashi. Zotë Ameti, Elozhe, Zotë Kurti. Nuk e di që kupton ky po përkrahje si momente. Ne jemi po tani ishte elogjia apo ishte një përkrahje vllazëror? Jo, ajo ishte një inkurajim. Dhe institucional. Inkurajim institucional sepse zoti Ahmeti është njëri, është lider i shqiptarëve në Maqedoni, madje mund të themi që është lider i shtetit të Maqedonisë së Veriut. Mbaj institucional. Po, është institucional. Edhe paraqet institut. Institucion. Jo, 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 unë s'ma vendime, m'fal. Zoti Ahmeti merr vendime. Po, më shumë fjalën si rol ceremonial që keni në si presidenti panelit. Ktu, po. Dhe jo vetëm. Po jo, pashako, jo, besoj që zoti Matoshi ne jemi të finjat e zotit Ahmeti. Dhe thuhet një herë gazetar gjithmonë gazetar. Po, jemi ndoshta edhe më shumë sepse ja kemi dhënë vetes pak a shumë edhe atributin e bombit një analizë sa do të qëndrushme me mbështetur në disa fakte ekzistuese ose disa informacione që ne mund t'i kemi. Prandaj unë mendoj se jo vetëm gazetarë dhe analistë, por ne duhet jemi edhe kritik të shoqërisë, jo vetëm qeverisë, por sidomos të qeverisë, sepse një qeverisje e mirë nuk mund të thjesht të esë për para pa kritikë qoqënore, pa kritikë mediale, pa kritikë publike. Prandaj, unë e mendoj, çdo kritikë e mbështetun në sinceritet, në fakte, mos me i devju, blerim fakte. Indihmon qeverisë, sepse ne jemi këtu me kujdestaru, kushtrim, mos me lonë qeverin me gabu, me fjetë ose me gabu. Mendoni që gjithë kritika ndaj Kurtit është dashakeqe jo. Apo sheni që nuk veçuaj tek Matoshi çfarë po thos këtu. Në përgjithësi tek pjesa kritike që nga bëria e opinionit deri tek opozita Gashi. O, shumë për të dëshiruar në nivelin e emancipues të pjesës mediale të na, edhe ka shumë për të dëshiruar për pavarësin e kritikës apo për përmbajtjen substanciale pse i jepet kritika. Te pjesa mediale është okej. Në Kosovë ka larushi në për televizionin, në për me, ka larushi mendimesh. Gjë që nuk e gjenë në për vendet tjera në rajon. Fare nuk dëgjohen zërat kundur. Hiqë të zoti Vucic nuk gjenë. Po, kështu që Kosova mund krenohet me një gjenë. Po, të këtë të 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 Për kundrazi, është në sharmin e demokracisë, në shëndetin e demokracisë, kritika e vazhdueshme për qëllim përmirësimi të politikë bërëse për qeverisët si të tilë. Por, në raste sui generis si rasti Kosovës, ndojherë do të shiku edhe kush po kritikon, jo vetë çka po kritikon. Sepse motivi mbrapa e shfrytëzimi atij motivi si alibi për kinse kritik. Për me jo yti bre zoti, jo yti, jo bre personalizim. Jo, nuk e ka, e pa se ka unë kam qenë me jo unë kam fol me Amna. Nuk gjithja Amnin, ku kanë ne ki fjalën. Për kë ke fjalën? Gashi me që ndërhyu Matoshi me pasionin e ti të pashoq? Une nuk jam këtu për më akuzu, asë nuk jam këtu me gjitë emna, asë me etiketu. Une po flasë në përgjithësi, edhe në qose donë mu eventualisht me statistika me të shku, po që se knaqen apetitet e Zotit Matoshi këtu. Qila gjithë apetitet e Zotit Matoshi? Zotit Matoshi ose veç përdua konstrukte gjusur e kuti? Zotit Matoshi ka qenë krit milidrët veti edhe që këto tash unë e këto e atakova personalisht. Unë nuk e pata prese për Zotit Matoshi edhe konsideroj që Zotit Matoshi kritika ti ka me vend. Qose kjo e knaq egon
Hiç ajo nuk ka nuk ka të bëj kur gjom me zotin Matoshi. Pse u thonë me mua? Unë nuk i bëj kritikë personalizuar. Se po hyj te vetvetë, te gostam. Unë bëj kritikë po hyj shoqërisë kosovare të shtetit Kosovë. Por jo me rancit ta shohim njëri tjetrin sy. Edhe me rancit ta pranojmë që ne nuk jemi pronar të vërtetës. As unë as zoti Matoshi. Po, as unë as. Edhe ne kemi motivin e shtosh. Po ne kemi vëmë shikun sy. Por prap po, lutem, do të pushka top të boft. Ka i herë është e rëndësishme, ka i rëndësishme përvese me këqyrë në sy, edhe me po me gisht, ka një herë për kritik, ka një herë është mundal me reflektu, që cili është hajri, cili është dobija. Edhe ti personalisht pak ma heret e lavduve gjestin e Zotit Pendarovski dhe Kovacevski Mavrun, që shkoj tavolinu me tavolin në presë qandrën dhe ullë me gazetarët, s'po ku ju tha puna morë dhe ndrojt 4-5 lofe me to. Kure ke po ti liderin që për i bon ka shumë elogjet, ullet me gazetarët, flet pak për ajon lorë, a kanë probleme, a si qësh dëmon kushtet në cilat vepojnë. Ju dini që në Kosovë ne halonu e kemi një presë qandrë t'il që që kanë këtu në Maqedonia e Veriut. E mos flosëm për gjona t'il. Kjo është hotel. Po me gjithat, më fanë falë, me gjithat, Kosova nuk ka një qandrë protokolare, Kosova nuk ka një hotel të t'il që mund t'ja komendoj, jove delegacione shtetërore ndërkomtare edhe palet në këtë rast kushtimisht për konflikt, por edhe qindra gazetarë që shonë këtu. Prandaj, a keni po zotin Kurtin e herë tullet në mesin e gazetarëve dhe që thot spoku cilat janë sfidat, cilat janë problemet, që ka mendojnë ata për, që shë perceptojnë të vërtetën qeveritare ose zyrtare, cila është të vërtetë atyne. Fol, a ka ndodhë? Fol, verem gashi, fol tani. Fol tani se ka përshqipje që t'ka mështetur të kërë. A, po, shumë. Qërëm sy këtë lasë, zotin Matoshi. Në botën utopike të zotit Matoshi, ku kemi një kryeministër i cili ban gjestin e një koqirit këtu, për 2 vjetë ka posë zotit Kurti me ndërtu një kartë si qendre, ku i akomodon këtë gazetarët, edhe mi plësu prap dëshirat të zotit Matoshi. Nuk janë... Zotit Kurti së ndërtus, ato e bojnë punëtorë, të mëhon kompanit e ndërtimi, për zotit Kurti duhet me posë vullnet politikë. Udheqës, a i përcakton politikat publika që u dhishet vendi, sepse është i zedhë për atë punë. Kyti të gjithë gazetarët, kolegë qëtu që janë, të tërgojnë për transparencë dhe qeverisë Kosovës. Besoj që qeveria Republikës Kosovë tani transparencë apo votim shumë bukur. Nuk besoj që si mbron dot këtu. Jo, nuk kam tendencë për të mbrojtur. Unë besoj që jo vetëm qeverisë Kurti, po secilës qeveri nuk i ban dëm përkundrazi shumë e dobishme kritika dhe hapja edhe ndaj kritikës. Nuk guxojmë të bim edhe të ndërtojmë paranoja që krejt po dojnë me narxu, krejt janë kundër nesh vetëm që na kritikojnë. Jo domosdo ai që të kritikon është armiku. Mund të jetë pikrisht ai që të kritikon miku më i madh. Edhe faleminderit shumë. Kthehet edhe Matoshi, ëh? Dhe por gjithsesi, Matoshi u kthye. Gjithsesi që para kusht për me hu paranoja është edhe sinqeriteti i të dy palëve. Në këtë rast, fatkesisht një pjesë e konsiderueshme jo të gjithë, kolegët tonë gazetarë, nuk ka sinqeritet edhe ka tendenca të çepimit të vazhdueshëm. Edhe nasi terreni toksik, kur mediat një pjesë e tyre janë bleme, një pjesë e tyre janë shitona, një pjesë e tyre kanë motiv koti, pastaj qeveria ndërton. Unë nuk guxoj me fol kurrë me posulate të tilla që një pjesë gazetarëve janë bleme të shitur. Për zotin Matoshi mos guxofti. Ti se ke asnjë argument, sepse s'mundesh me përmend asnjë jamun. Po kjo vetë një para gjykim, cilin e kipë profesionale, mendoj se pjesa më sinqerte dhe një shoqëni dhe më e drejtë për drejtë është pjesa e medias për kasish gazetarët. S'po ku një klasë janë bi nivelin, mi klasën politike. Prandaj, kujdes zot i Gashi, sepse ti ofendon burrat edhe grat të cilat praktikisht kujdestarojnë për mirëvajtjen e shtetit dhe shoqënisë. Edhe të themi drejtën që jemi krenarë si komuniteti gazetarëve që kësaj radhe kemi edhe gra natyrisht që kanë ardhur si për të raportuar si gazetare special se ka patur kritika, jo vetëm burrat, po shkojnë burrat, janë edhe gratë dhe cilat e luajnë rolin ndoshta shumë më të rëndësishëm sa burrat në absolutisht në edhe në raportim edhe në media dhe kjo është një gjë për të krenuar. Dhe kur dalim jashtë simbolikës edhe pjesës